Miqtë e Klan Kosovës, përshëndetje. Jemi pra bashkë me emisionin Familja Ime, ku nga kjo studio së bashku me të ftuarët tanë ne çdo fundjavë diskutojmë rreth temave të ndryshme. Sigurisht ato që ju preokupojnë më shumë juve shikuesi dashur. Po ashtu rëndësi të veçantë po ju japim edhe ideve që ju vet na i shkruani në faqen tonë në Facebook Familja Ime Klan Kosova. Edhe temat që kemi përzgjedh për sot besoj që do t'ju hyjnë në punë. Pra bëhet fjalë për verdhën tek të posalindurit. E më gjithsesi rreth kësaj do të na flasin të ftuarat tona, të cilat janë Teuta Sejdiu Hasbata, neonatologe dhe Ardita Durmishinën. Po ashtu rreth kësaj teme storie kanë përgatitur edhe kolegët e mia gazetare Agnesa Demaj dhe Majlinda Llapashtica. Tani para se të nisim me bisedën në studio e shohim së bashku rubrikën e rregull të këshillave. Good morning. I'm Jennifer. Mirëmëngjesi. Unë jam Jennifer, një ergoterapeute nga Skotlanda. Por jam e përfshirë njëkohësisht edhe në pjesën e trajnimit të ergoterapeutëve në Kosovë për disa vite të fundit. Ne shpresojmë që përgjatë këtyre javësh do ta bëjmë të mundur që të japim këshilla të cilat janë të menaxhueshme për disa prej sëmundjeve, të cilat ndoshta mund të ndihmojnë në përmirësimin e tyre. Ergoterapeuti ka për qëllim ofrimin dhe mbështetjen e personave të cilat kanë probleme shëndetësore përgjatë aktiviteteve e të cilat janë shumë të rëndësishme për ta. Një ergoterapeut mund të ndihmojë në identifikimin e pikave të forta dhe të vështira që mund të keni në jetën e përditshme, të tilla si veshja ose shkuarja në dyqane, e që mund t'ju ndihmojnë të punoni për zgjedhje praktike për ju. Ata mund të punojnë me ju për të ndihmuar në ruajtjen ose për të përmirësuar stilin e jetës duke përdorur teknika të ndryshme, duke ndryshuar mjedisin tuaj, ose duke përdorur pajisje të reja. Ne punojmë me njerëz të gjitha moshave dhe mund të shqyrtojmë të gjitha aspektet e jetës së përditshme, nga shtëpia e deri në shkollë apo punë. Pas identifikimit të vështirësive që mund të keni, ergoterapeuti mund t'ju ndihmojë me disa praktika, praktikimin e aktiviteteve, fazat e menaxhueshme, duke mësuar një mënyrë më ndryshe për t'i përfunduar aktivitetet, e rekomandimin e ndryshimeve që do t'a bëjë më të lehtë aktivitetin, e rekomandimin e mjeteve apo pajisjeve që e bëjnë më të lehtë aktivitetin. Për shembull, pas një zëvendësimi të kërdhokullës, ju mund të keni të vështirë për të hyrë dhe për të dalë nga dushi, me mbajtje se mund të jetë pajisur banja për ta bërë këtë më të lehtë. Dikush me artrit reumatoid mund të jetë vështirë për të ngritur objekte të vogla, pajisje të veçanta të tilla si një thik adaptive për prerjen e perimeve, e cila mund ta bëjë punën më të lehtë. Qëllimi i këtyre ndryshimeve është t'ju lejojnë për të ruajtur dhe për të përmirësuar aftësinë tuaj dhe për të bërë detyrat e përditshme. Kjo mund të përfshijë punën dhe aktivitetet e kohës së lirë. Ergoterapeuti pyet për ajo që ka rëndësi për ju dhe ju çfarë është puna me ju. Pra, së bashku me ergoterapeutët e tjerë kosovar, ne do t'ju japim paraqitjen e ideve të ndryshme, këshillave dhe zgjedhjeve të mundshme në lidhje me problemet funksionale të shëndetit gjatë javëve në vijim. Shpresoj që ju të mësoni më shumë për profesionin e ergoterapisë. Thank you. Si që e paralajmërova pra edhe në fillim të emisionit, sot do të flasim për verdhën që shfaqet tek të posalindurit. Temë kjo e njohur për shumë nënatreja të cilët përballen me këto simptoma të fëmijëve të tyre pas ardhjes në jetë. Por fatmerrësisht në të shumtën e rasteve kjo është e lehtë të kalueshme. Kështu të paktën ishte rasti me vajzën e Arditës. Apo jo Ardit, na trego për vujën tonë dhe çu ka qenë puna me verdhën e vajzës edhe qësh e ke zbulu, qësh e keni të kalu së bashko? E kemi të kalu mirë, e kemi zbulu mas 3 ditje që ka arë një vajza. Unë nuk e kom vrejt, nana ime e ka vrejt, edhe më ka thonë vajza është pak e verë, edhe me burin kena bashkë bisedu edhe kemi vendos me dërgu të pediatri, edhe aj e ka këqyrë, ka thonë nuk është shumë, mbaje sa ma shumë rezë djelet, unë e kom
Vazhdo qysh ajo më ka këshillu edhe po këshillat e ti. Po e kum bajt shumë afër rrezet diellit. Kum ha perdën, e kum zhvesh, vesh pa perse kum lon edhe e kum Do me thonë, po. Kjo ka qenë trajtimi. Vajza po. Ka linë në verë. Po, në verë. Kjo ka qenë korrekt. Fati ju. Po, ka qenë një përparësie madhe që ka linë verë, ka qenë shumë djelë, edhe e kemi kalu shumë mirë. Po. Në fillim ka qenë pak stresuese, si po, përvoj, si nane re. Po, po, kumë thonë, ka dalë, është meremet qitë, meremet mirë, edhe kemi t'i kalu shumë mirë. Do me thonë, vetëm me reze djeli, vajza po, e ka po. T'i kalu. Po. A, po. Doktoresh, çfarë mendoni për këtë metodë? Koshi qani, ndoshta fillimisht verëzën, ta e shumë mirë e shtjelove që pra jemi të folë tash për verëzën fiziologjike, po. Apo? Verëzë, si verëzë, shumë vete termin verëz, frigohen verëzë, se thojnë, mos është sari lëki që thojmë në në thojza popull, po. Është smunje, e mëlqise, që ka po di une, infektive, krejtë këto. Duhet me ditë që verëzë faktikisht mundet me qenë me dëvërtet fiziologike edhe patologike. Patologike, pra, me smundje. Duhet me ditë që të iposalindune është një simptom, pra, një ngjyrë më e verdhë e lëkurës, po ashtu edhe e syve, sidomos, që është si pasoj e shkatrimit normal, që duhet me ndodhë, të eritrociteve apo ruzave të kuqe të gjakut, që është një proces fiziologjik, edhe në varsisht më ndej, sa e kemi atë zbërthema, apo hemolista, qujme kemi edhe vlerën e bilirubinit. Ta është verza fiziologike, si që tha, si e po atë e më një Ardita. Ardita, si e tha Ardita. Ndo njëherë mund ndodhë që do të ketë nevojë edhe për trajtim. Trajtim të ashtë aquim, trajtim fototerapinë, zakonisht e kemi trajtim, përshka kë rezeve të posaqme që i ka fototerapia, në mënyrë që të bëhet eliminimi i bilirubimin, net lidhja e ti, pra të konjugohet në konjugë dhe të eliminohet me organizëm. Kjo është një ndër mënyrat që do duhej, Ardita e përmendi rezet e djelit me të vërtet, gjithmon ka qena i qëndrimi, por në kohët e fundit nuk është efekti si kurse i fototerapisë, është ajo nështë anëndoj mashtrim optik të aqojmë, eventualisht një mashtrim përshkak se edhe virza fiziologike e ka atë kohën kure ka pikun edhe kure ka ramjen. Edhe normalisht nëse është një fëmijë zverdhur në ditën e tretë që fillon, si te Ardita rasti, mundet piku me qenë apo maksimalja në ditën e pestë, edhe nëse 2-3 dit e ka majtën reze, ajo automatikisht veç ka fillu vetë me ravet vetë ju. Po që ka duhet me thonë se këto është me rëndësi rezet e djelit, tash po thonë mirë po fototerapia si trajtim, mirë po është me rëndësi këshila nanës që ta ushqej fëmijën ma shpesh. Pra nuk është trajtim kjo, mirë po është ndihmes në eliminimin e bilirubinit. Një fëmi që ushqehet shumë mirë, pra pen mirë, është shumë ma lehtë të i kalonë, verëzën, përshkak se dihet, sidomos qumështi i gjinit janë albuminet të cilat janë ato materje të aqumë transportere të bilirubinit që e bojnë eliminimin e bilirubinit ma lehtë. Kështu që pra duhet të ushqet fëmiu shumë mirë, humbja në pesh e forcën pamjen e fëmis ma të zverdhon, por ndryshimet, qëndrimet kanë ndryshu shumë. Për para ka qenë, për shamull, dejnë ditën e 7, lejohet verëza. Tash ka shku deri në 2 javë, të fëmiu termë. Si ashtu lejohet? 2 javë lejohet, për shkak se është vërtetute verëza fiziologike, konsiderohet që nana, për shambull, nëse e filon se zakonisht, krejto qëndrime bazohen në një non gjithanse, se e dim që qumë shti i gjinit krejt këto. Edhe, është procesi i cili deri në moshën në 2 javë, shes bërthimi i eritrociteve, piku i bilirubinit, ardhja e gjinit, kështu që është shty deri në 2 javë të para, pra të fëmija termë. Dërsa te a i pretermi, apo i parakoshmi deri në 3 javë. Arsyja tjetër është edhe pjekunia. Se të tashti na kishim thonë logikisht pse te i parakoshme është ma e damshme verëza e pse tolerohet.
Po për kundra zi, na duhet me i lanë organizmet, pra na e peshofim që është një organizm i cili s'ka mjaft albumine, është një mëlqi jo fort mire pjekun, duhet me i dhanë ko, asaj mëlqi që është laboratori i organizmet. Do me thonë ka ma shumë predispozita, se të prejke? Në predispozita, po, zakonisht krejt për termët zverdhen ma shumë se sa të tjeret. Jemi të folë për verës fiziologike, gjithmonë ta potencojmë, arsyja se nëse ky kufi të i kalohet 2 javshi apo 3 javshi, edhe vlerat e bilirubinit janë, i kemi lakore të cilat e pojmë përcaktimin, kur duhet me hinë reze fmiu, kur është patologjike, kur është fiziologjike që tolerohet, pra në bas lakoreve dhe vlerave të bilirubinit, që bëhet matja si në gjak, po ashtu kemi metoda dhe kutane. Kështu që gjdo verdhës e cila e të i kalon këtë kufi, edhe është në mbi vlerat e normales me lakore, atëherë konsiderohet si patologjike që do duhej të përpunoj si në aspektin laboratorik, edhe të shofim me qka kemi të bajmë. Dështë ta kemi rase më tralat, qëre? Ka mjaft, nuk mund të them se ka pak, mirë po shumë më varet arsyja. Kemi disa patologji që jënë pak më të letat menagjushme, ka disa patologji që jënë pak ma të randë, të cilat verëza është ma e voglja. Po. Ma e voglja, jënë probleme tjera që jënë pak ma të randë se sa verëza. Po. Verëza, për shambut mujnë e dytë, tretë, ose? Jo. Apo vetëm ditë para? Kjo lojë verëze jo. Kjo lojë verëze jo. Ajo, gjithmonë nëse, unë e thashë pri filimit, nëse kjo e kemi paracitjen në mas 3-4 ditëve, eventualisht patologjike, na e marim edhe në ditën e parë. Se nuk do duhej, tu e marë parasysh jetë gjatësine eritrociteve, nuk do duhej 24 orëshin e parë të kemi zbërthim të mapë të eritrociteve dhe një vlerë të nalë të bilirubinit. Gjithmonë, verëza e cila paracitet në 24 orëshin e parë, gjithmonë është patologjike. Qoftë, përshka këtë grupeve të gjakot që nuk përputhen, atëherë kemi ato, sidomos nanat negative, që i quim RH negative, qoftë edhe probleme tjera, që mundën me qenë të shumë ta. Kemi shumë format ndryshme të hiperbilirubinemive, ta qujmë. Po, në termet e juaja mjekësore, po. Ardita ti, vajzen e kjedu me të në ushqen me qumë shtë gjire. Po. Kjo, me siguri që ka ndiku, ndoshta pak që ta te i kalojnë, ndoshta me letë, veqëm me reze djeli edhe me ushqyërjet shpesh, ndoshta. Po, e këmë ushqy shumë shpesh, me gji, ashtu më kanë këshilu kur këmë linë, sa ma shpesh me pas në gji, gjdo 10 minuta, gjdo 15 minuta e këmë majtë gji, edhe nështë edhe aj ka qenë një fati madhë. Po, fati i madhë ka qenë që edhe këmë pas edhe vjerën edhe nonën, cilat mu kanë gjinë prandë, mu kanë dimu shumë, se nonë për herë të parë, ato problemet, ato stresi e bëndë vetën, po i falendëraj ato dyja shumë. A keni qitë faculet verë ftyrës? Jo, mirë, kjo është pytja e radhës. Qka pëndodhë me këtë mitë? Sa është të vërtit? Shqyqo, ajo është veç një mashtrim optik, ta quim. Vendosja e shamive të verëdha, robat e verëdha, ajo për kondra, zibile, tje përshtypje që është edhe shumë ma izverdhë, fëmija. Po, kjo duhet, gjithmona i japim këshila, unë për veti, jo për veti, po gjithë e kemi ato në protokoll, të japim këshila që mos shkaktohet panik të nana, dhe sa do pak të jetë e njoftu me nana, me qka kemi të bajmë, kur është verëza fiziologike. Gjithmonë duhet me këshilu nana që verëza fillon prej ftyre. Një verëz, kur fillon fëmija, verëza, ajo, qashtu e ka atë, lokalizimin të aqujmë, filon prej ftyrës, shkon deri në kombe, dhe kur tërhiqet prej kombe, edhe në fond ftyra. Se gjithë mon ankesat, unë e di prej pacientave dhe ma shumë, thot, o doktoresh bërra lasë që të zverdo një ka. Knej në trup, përshka më është ma pak i zverdo. Ajo tregon që verza është veçtu tërhiq, edhe vlerësimi të aqujmë, klinik i jonin nuk do duhej të mirej për bazë ngjyra e fytyrës. Përshkak se në trup zakonisht bëhet. Nëse e kemi trupin edhe shputat shumë të zverdhën, atëherë ne vetëm me sy, që mjeku me përvoj, që kur kemi përvoj mjaft, përshamu unë e kom 20 e sa vjetë përvoj me këtë
syri klinik është shumë i rëndësishëm. Për afërsisht e bojmë vlerësimin sa mund të jetë bilirubini, vlera në gjak, në bazë të ngjyrës së lëkurës. Po, e kemi edhe një pyetje këtu të shikuesës që lidhet pikrisht me këtë, thotë a mundet me u konstatu a është e kalu verza apo jo përmes në bazë të shputave të këmbës në mënyrë që të mos shpohet fëmija shpesh për shkak të analizave? Po, shiqo, pra unë e tregova vlerësimi i verzës, më i sakti është, saksia më e madhe është në gjak. Matja e bilirubinit në gjak, që bëhat në përmjet gjakut venos, shumë normal, dhe bëhat vlerësimi i ti bilirubinit total, vlerave të bilirubinit total. Ndërsa metod tjetër, e cila është ma pak e dhemshme, dhe e cila na hynë pun, mjaft na hynë në pun, ta kemi vlerat si kemi bashkë ashtu të sakta, mirë po të përafërta, është në përmjet lëkurës, që quët a i na e quim a i aparati është bliqek, që bëhet në përmjet lëkurës vlerësimi i bilirubinit total. Por këtu, duhet kemi kujdes në punëtorë shëndetësor e dim, nuk është shumë i besushëm, e besushëm e kjo metod, në momentin kër është mi u veshtu u trajtu me fototerapi. Arsyja është se shumë shpesh, nëse e kemi fëmiu në fototerapi 24 orëshin e parë, automatikisht do të kemi një ngjyrë ma pak të zverdhën. Edhe është tregu që nëse e bojmë pra në lëkur, nuk kemi. Mirë po në gjak kemi. Kështu që matja me biliqek në lëkur nuk na e tregon vlire normale. Shumë shpesh kemi dalimi mjaftë të mdhaja në gjak edhe në lëkur. Kështu që na e kemi metodën që ma mirë për saktësi, a ka nevoje ende për fototerapi, apo duhet me uqkyq fototerapia, atëherë bazojmë me gjak. Por, të një verës fiziologike, cila është e zverdhë, unë e kemi vërtetu një herë që nuk kemi problemi, nuk kemi hemogramin e kemi mirë, pra s'kemi hemolist madhe, s'kemi anemi, s'kemi inkompatibilit grupeve, pra nuk kemi kurfar faktori që të menojnë për ndojnë një verës patologike, atëherë edhe shputat kryjnë punë. Edhe shputat mund me kry punë e shofim, nuk është i zverdhur në shputa, në trup, jo aqë, në ftyrë është pak, është dita e 5-6. Është duke e te kalu. Ashtu, mirë po zakonisht vizita kontroluse do duhet të bëhet brenda javës. Pse e thash këte, se brenda javës edhe dy javëshi duhet me e bo vlerësimin a e kemi patologjike apo fiziologjike. Mandej, dhe ditë shi i parë pritet me u këthy pesha e lindjes, dhejnë dy javë, nëse sështë këthy pesha e lindjes, e kemi fëmiju në zverdhon, pra nuk e kemi një ushqyshmëri adekuate. Nëse e kemi fëmiju në formull, e kemi në gji, shumë shpesh fëmi të njion edhe ma shumë të zverdhon, se është një shumë kontradiktore të aqujmë ato pse na pothojmë që gjini është ma mirë, krejtë. Mirë po e kemi verëzën laktative të aqujmë që mundet me zgjatë ndoshtë edhe denin 3 muj. Edhe denin 3 muj nuk është patologjike. Kështu që duhet të vizitohet fëmiu, një vizit kontroluse të pediatri normalisht, zdo të duhej obligativisht të mirët vlera e bilirubinit prej gjakut. Për të pak të në me pa, pediatri. Me tonë diri në 3 muj, ka raste kur ka... Po, verza laktative tolerohet edhe diri në 3 muj. Me të rrenë, për para ka qenë, unë po flasë gjithmonë me të rrenë, përshkak se qëndrimet po ndryshojnë. Pse ndohet ajo, pse është qështë? Përshkak të, është një laktoferina që është në qumshin e gjinit, edhe krejt është një proces metabolik që është vërtetu disa, jo të gjithë, që mundet, mirë po nuk është e damshme fare. Nuk është e damshme dhe nuk është indikacion me undërpre qumshin e gjinit. Përshkak se e përmendem edhe pare, shumë mirë që tha, janë albuminat ato. Albuminat e qumshtit të gjinit, pra albuminat humane, të cilat nuk janë në formula, se albuminat humane nuk mundën, e kemi folë 100.000 herë, nuk mundën është me bëa qumshtin e gjinit, kur formulen si qumshtin e gjinit, ato janë shumë të rëndësishme në lidhjen e bilirubinit, transportimin edhe eliminimin e tyne. Kështu që është vërtetu që ajo laktativja nuk është e damshme, por gjithmonë duhet me pas kujdes të diagnosikojmë a është laktativa apo jo.
kjo shkon duke e bërë eliminimin. Duke e bërë eliminimin e problemeve, se një verëz mbi dy javë duhet të përpunohet, që shë thashë në fillim, edhe të vërtetuat a e kemi me të vërtet laktative apo jo. Cili është masa e bilirubinës normale, që shë janë blerat? Tashti, masat e bilirubinit normale, unë e përmensh nuk i di, se së duhet të di përmensh. Zdo duhet të di përmensh. Kërkur zdo duhet të din përmensh. Përshkak se është shumë e rëndësi, janë disa parametra që mirën për basë. Është mosha, pra ortë, sa ori ka fëmija. Nuk është njëjtë si kur fëmija 10 orsh, si kur fëmija 48 orsh. Mundët me qenë për shembo 200 bilirubinit e fëmiju 10 orsh, edhe te 48 orshi. Gjithmon patologjike është 10 orshi. Pra, për bazë janë disa parametra. Filojmë prej moshës, prej peshës trupore, edhe a është fëmiju term apo preterm. Pra, këta janë 4 parametra, kriterijume, në bas të cilave janë kriju edhe lakoret, të cilat shumë let mui medit. Vlera bilirubinit qitët në koordinata edhe e shohim, bile kemi lakoret të cilat bazohemi edhe me rezik shmëri, pra kur duhet kemi kujdes, kur është për fototerapi, kur edhe në fond edhe me ndru gjakon. Se shumë shpesht të infekcionet, edhe të infekcionet, për shembull, kemi vlerën e bilirubinit e cilat e një fëmi fiziologik, orë të njëjtë, për shembull, një fëmi me infekcion e ka 200, dërsa kjo tjetëri fiziologik e ka 200. Po e quim tashti. Një shembull, kjo me infekcion, edhe pse së është vlera për fototerapi, do duhej të afusim në fototerapi, se është fëmi në atë diapazonin e rrezik shmëris. Kështu që me të vërtet punojmë në reportet tona, në klinik, bazohemi shumë në këto lakore që me të vërtet duhet marrë shumë për bazë. Po, Ardita, që shë keni bojë testimin, pas dy javës që e keni bajtë fëmijun në rrezik djelit, keni shku të pediatra, po vetë keni konstatu? Po, të pediatri kemi shku, na ka këshilu mi bu analizat, i kemi bu analizat dhe ja kemi dërgu analizat, i ka ndalë shumë mirë, ka thonë se ka pas në të shkallën që mu trajtu, është shumë mirë vajza, nuk ka nevoj për me terapi, po. Zunë internet, do me thonë se që ka mundën me qirë verëza, cilat mundën të misil pasoja, do me thonë se na sinoana, shpesh hina në internet edhe lezojmë shumë qka dhe shpesh keq interpretumi me ato se qka thuët. Do me thonë, është edhe një shqetësim plus që na jabojmë vetit. Po, kom lezu shumë edhe ka pasë rrasë që këmë thonë, mjaftë se shumë po lezoj edhe së po marë kur gjithë diçka se... E ku prugën. Po, edhe ka pasë shumë loj komente, që shta doktorisha a i ke vendus diçka të verdhë, më ka duke diçka shumë absurd, dhe këmë thonë pse, që ka ajo që... Ndikon. Po, ndikon. Thjesht së këmë dasht me marë, këmë thonë lemnit të rrisë që shdionë, edhe këmë vazhdu mënyrën që në di, edhe vësër që ja këmë dalë. Me që jemi të interneti, është një tjetër shikuse që e bënë pytjen, dhe me thonë, thotë, është qëtësu atë shumë se pediatri ka thonë që fëmiu i saj ka verëzën e gjatur, apo të gjatur edhe ka hy, ka hulumtur në për internet, është shqetsu shumë, sepse thëtë që ka gjithë material që verëza të gjatur mund të shkaktoj dëmtim në tru dhe mëlqi. Shri që ajo quëtë si diagnozë është ikterus prolongata, ta qënë pra që kjo është ajo diagnoza e prolongume, verëze prolongume, kure kalon kufinin e atyune normales që thash, ati dy jafshtë edhe tri jafshtë. Pra ajo të regon prolongume. Duhet bëhet, që shtash, përpunimi komplet analizave laboratorike të ndryshme, zakonisht edhe për hipotireoz, të treshi, të katësh i skriningu, do duhet bëhet e verza e zgjatun, se edhe shoqnohet, verza e zgjatun është si një pjesë e mozaiku të disa smundjeve, disa sindromeve të ndryshme. Kështu që nëse vlerat jonë me rëndësi, mu duk që e përmende Agnesa që më la përshtypje shumë që e përmende bilirubinin e kemi totalin, mirë po i kemi dy komponenta mjaftë rëndësishme brenda vetës që është e qujmë na bilirubini direkt dhe indirekt. Ne bazohemi shumë normalisht vlerat totale të bilirubinit, po edhe në proporcionin
e këtyn e dyjave, indirektit dhe direktit. Pse këto na flasin shumë. Nëse e kemi indirektin, na e quim 2/3 e vlerës totale, atëherë krejt është okej. E kemi një verz e cila ose është për shkak të hemolizës apo diçka, edhe nuk kemi probleme tjera. Kur e kemi direktin, 1/3, pra 2/3, nëse e shkon 50%, 50%, pra një e dyta, një e dyta, automatikisht na do duhej të mendojmë që po ndodhë diçka me mëlqi. Problemet e mëlqis që e përmendim. Ajo. Po, jo gjithmonë i këtëri i prolongum është patologjik. Unë prapë po thonë se është shumë e zëshme, është shumë mirë informacioni që është në për internet e diçka. Po, unë pak jo me shqetsume kur shumë e përdorim internetin, nëse nuk ki pak një huni. Bazë, profesionale, po flasë, edhe nuk i këshilla për rreth profesionale, ka njerë të rokë një panike madhe dhe faktikisht mujmë me bo edhe abozim profesional. Pse një nën e shqetësume, i hinë krejt analizave, s'ka ma zërë jom vetë nën, se me mendu kom ju prish truni, kom ju prish mëlqia, qka kom e ndodhë, por për atë arsye duhet një përpunim laboratorik me eliminu patologjit e ndryshme edhe me arderit e një përfundim. Kështu që unë e mendoj, një verze prolongume do duhej të përpunohej edhe t'i spjegohej nënës në fund që ka kemi. Dëmtimi trunit. Na e quim është një kernik të rosë, quat ajo. Ajo zakonisht për para kanë qenë qëndrimet që vetëm vlerat e nalta. Në kom pas përvoj para sa vjetve kur kemi pas problem me rogamin. Rogamin është një vakcin që i pëtë nana të erha negative, vetë jo. Erha negative, dy fëmijë i kom pas zverdhun me fototerapi, se vetë jam erha negative, dhe më kujtohet shumë mirë në vitin 95 kur kom lindë. S'ka pas vakcina, edhe ka pas shumë fëmijë të zverdhun, dhe është dashtë mundru shumë shpesh gjaku. Pra, po du me ju të regu që kom pas në vlera dhe 700 bilirubi. Ato janë të të meshme. Përshkak se me lakore, zakonesht i kemi ato kriteriumet. Po, që t'ja për në qëllë kësaj? Nuk i pët, veç nuk ndodhë vetëm me 700. Ndodhë dhe me vlera ma të vokla. Po, ato janë patologi që duhet doktori me i. Po, kjo ndështa është më mirë që t'i largohet pak internetit, të konsultohet me profesionistët, sepse me vërtet nëse hymë edhe ledzojmë sa më shumë në internet, e kemi diskutu shpesh që na dalin ke që kemi simptoma të njëjta me ndonjës mundja apo simptoma. Po, që ajo është ajo vlerësimit, është jo shumë ajo, unë e mendoj që jo shumë subjektive, nëse je frigu diçka që je ki ndonjës mundje, ti kur futësh në asë mundje, ti gjithmonë je fut me ledzu diçka në internet, tu e menu që ti e ki që atë mundje, e ki të kjartë. Pra, nuk e kemi atë subjektivizmin që ta hupë e rrugën. Me mendoj prapë që duhet vizitat kontrolurës, me pas kujdes. E përgjumët fëmiju shumë. Besoj që e ka vrejt edhe adita, fëmiju pak i zvirlun përgjumët pak ma shumë, priton me pi, se është ai efekti i bilirubinit në përgjumësi. Mirë po gjana tjera, jonë vetëm ajo patologjës e fiziologjik janë nuk. Pa tjetër, ata cilët mire, dhe me thonë pas neonatologë, dhe me thonë që mire me verës, me fëmi që janë të smur me verës, janë edhe pediatrit cilët kasin e këto veçdërsi, dhe me thonë që në anat i sielin pa tjetër, dhe duhet të marrin shumë këshilla për tyne dhe të shojnë se si duhet të trajton këta fëmi i shojnë. Është shumë e zakonshme për foshnjët e posalindura që të lindin me simptomat e verdhëzës. Verdhëza tek të posalindurit nuk është shqetësuese, e tek fëmijët më të rritur, shfaqja e saj do të thotë sëmundje. Fëmijët e posalindur dëmanë në diku 20-30% e fëmijëve të posalindur në termin me kohë, edhe ndoshta mëse 50% e fëmijëve të lindur para kohë, kanë një pamje, marrë një pamje të zverdhë, të manë, një gjyllë kure e verdhë që quhet verdhës fiziologike. Kjo të fëmijë të posalindur e të fëmijë të veqëllë është më evidente për shkak se
jeta e eritrocitëve është më e shkurtë, shkatrohen më tepër eritrocitë dhe lirohet më tepër bilirubinemin. Ma në këtë ngjyrë të verdhë, lëkurës ja jep bilirubina që ekskretohet, më thënë, në plazmë. Dallimi mes verdhës fiziologjike dhe asaj patologjike ka shumë rëndësi në trajtim. Verdhëza patologjike ka për dallim nga kjo fiziologjike paraqitet shumë shpejt, mundet 24 orëshin e parë të vrehet. Do më një zverdhje e fëmis, që quna ikter prekokse, do më një hershëm, ka një intenzitet më të lartë, që është do më një ikter gravis, edhe është zgjatë më gjatë, që ka të pëjme një ikterus prolongatus. Në këtu në, ajo pjesa e neonatologjisë, i takon një farë mënyre këtë zverdhja fiziologjike e neonatusit, i takon neonatologëve, klinikës e neonatologjisë edhe atje trajtohet. Neve këtu në klinikën e pediatrisë, që në emergjensë këtu ne që në avinë raste, dhe më hënë avinë fëmi pas mujtë parë, dhe më ne kemi pas ditës 28 të lindjes, deri në moshën 18 vjeqare. Ne zakonisht në avinë fëmit që kanë një këter një zverdhje të zgjatër në moshën 5-6 javëshe. E këto rase trajtohen dhe mjekohen edhe në klinikën e pediatrisë. Në pediatri, ne dhe kur në vinë rastet, do më thënë, asaj ikterus prolongatus, kemi repartin e gastroenterologjisë këtu, edhe hospitalizohen, bahen disa ditë, dirisa trajtohen në njërë medikamentoze, po edhe me këshilla për nonën edhe te i kalonë. Rast e tira se ka shumë e shumë sëmundje edhe faktor edhe gjendje tira që mund të shkojnë me një rritje të bilirubines. Këtu përpunohen faktikisht në analiza laboratorike, biokimike, mirën bilirubinat, mirën transaminazat, vrejt rilloj i bilirubines dominant, dhe mund direkte apo indirekte, për më ardhëri një përfundim që është fiziologike, është patologjika, apo mund tjetë nështë edhe që të dënë trajtim ma afatëgjat. Doktoresh, a mund të ndodhë diçka gjatë shtatë zanisë që fëmiu më pas lindjes të ketë predispozita për të prekur më shumë me këto simptome, me që edhe ardita ndoshta mund të tregoj që gjatë shtatë zanisë, para se të kalem të ti, jo ushqy shëndetshëm? Po, jo mundu me ushqy shumë shëndetshëm që me pas një fëmi shumë shëndetshëm. Po. Po, para se me hynë emision, ju veç nga keni të regu që është me imunitet shumë të forte, gjitha këto, po, sa ndikon kjo doktorisht tek verdhëza? Shqyqot është, verdhëza nuk do duhet të ndikon tek kjo fare. Do me thëmë nuk ka rëndësi? Jo. Procesi është nuk ka rëndësi. Arsyet e shfaqjes të verdhëzës, i të regu me dhe majrë, tash me hynë në patologi ka shumë. Në barkun e nanës mund të avrejmë pra problemet matë shumëta që laj paracitën edhe mund të mbytë edhe fëmijun në barkun e nanës është në si të quim sensibilizimi i nanës, mos kompatibilia apo mos përputhja e grupeve të gjakut. Një nanë sensibilizume, për marim shambull, unë 0 negative, mas lindjes të parë jo me sensibilizume, nëse se ko marë rogamin shtatzania e radhës, unë do t'jem veç e gatshme me luftu frytin tim nëse është aj erha pozitiv. Edhe matë shpesht atë jonë këtu, mirë pa jo bëhat identifikimi. Fatëmirësisht, unë bëthamë, fatëmirësisht, tashtë është edhe vakcina, pra është tonë kohën, ka qenë edhe për para mirë, po ka qenë koha e para luftës që ka pas probleme. Ta është për shambull bëhat për cilja, automatikisht për cilja e antitrupave të quim,
antitrupat janë do ushtar që i krijon nona dhe i lufton vetë frytin. Pra këto janë raset më të rënda që qysh në barkun e nonës, pra kemi simptomatologji edhe e shkatron frytin. E shkatron në atë mënyrë që ja shkatron rruzat e gjakut, të kuqet. Ja shkatron, fëmija bëhet edematoz, ai nuk duket i zverdhën. Është interesant. E pse ndodh disa orë pas lindjes ose disa ditë pas lindjes? Tashti, disa orë pas lindjes, unë po thamë, krejtë më varët qëfar patologjie. Tashti, nëse e kemi problemin shumë shpesh, këto, shumë dhe është nana e sensibilizume, po s'ka pas shumë antitrupa, na i qujmë ato me kryqa, se këjtë nana ti mësojnë sa kryqa i kom një kryqa, dy kryqa, tre kryqa, se me që ato e bojmë matjen sa është e sensibilizume nana. Një nana e cila ka qene sensibilizume, është fakt, me një kryq, për shumë me dy, nuk është sensibilizim shumë i madhë, është vakcinu gjatë shtatë zanis, ajo na presim një verzë matë hershme, në 24 orëshin e parë, mujna me pritë. Pra, nuk ka ndodhë dhejtë e ma e keqja në barkë. Po, mas lindjes ka fillu shumë a heret me uzvertë të mjo. Mirë po, na gjithmonë e kemi, që shu thash, lakoret, të shofim që ka duhet me bo. Tash, nëse e kemi një verzë shumë të naltë, që është për reze, me njëherë, normalisht që i futet në reze, por nëse kemi edhe një fmi i cili po shkon në anemi, pra qatë që po shkatruhon ruzat e kuqet gjakut, edhe po bjen fmi unë anemi, na e kemi edhe trajtimin tjetër që bëhet ndërrimi i gjakut. Apo eksangvinotransfuzioni, të cilëm ka raste që bëjmë, mirë po muj me ju thonë që shumë a pak se për para. Pra kjo është një prevencë që bëhat me rogam edhe nuk vjen puna me bëhë ndrimin e gjakut. Se i vetëmi trajtim është ndrimi i gjakut përshka këse. Në të rastë. Fototerapia, mundët me pasë të qka efekte ansore? Është shumë e rëndësi, mirë që e përmende, se fototerapia duhet mbrojtja syve. Mbrojtja syve është shumë e rëndësi. Efektet e fototerapisë mundën me qenë edhe tragjike. Kjo është arsye që duhet të mbyllja e syve të bëhet mirë. Po tamponimi është, na e kemi pra pak problem këtu për shkak kushteve, nuk kemi syza speciale. Bojmë improvizime. Po në botën jashtë në vendet e zhvillume i ki syza speciale të cilat vendosën fëmijës. Po na bojmë improvizime. Improvizime zakonisht e bëjmë. Po janë mirë, po prapë është improvizime, nuk është kur i mirë se duhet me qenë matë kujdeshëm. Pse po thonë matë kujdeshëm? Se mundën me lëviz ato. Adhe në lëvizin, jo që nuk e kanë mbrojtjen e mjaftushme, se tamponimi e kemi me standarte, sa duhet me qenë, mirë po mundën me lëviz ato. Për shumë mundët me lëviz flasteri, mundët pengohet frymarja, se ato marohon tamam si syzat e skimit, që ashtu e bojmë. Po një një ftyrë të vogël, bota në zhvillemi ka kryu edhe syzat për fototerapi, të cilat jënë tamam që duhet me i përdorë. Po nuk kemi shumë raste, pra duhet me qenë të kujdeshëm shumë normal. Po ka efekte ansur. Po, ardit me që ti vete ke pas përvojën e mirë, dhe me thonë vetëm me reze djelit që e ka te kalu vajza, mundësh me i tregu gjithë atyre nanëve që përna shikojnë nga sa orë në ditë për shambull e ke mbajti vajzen në reze djelit? Unë e ku majtë, derisa ka pas djel, e ku mlanë ofër dritarës, edhe ato ka flejtë. Dhe me thënë, jo në balkon, diku jashtë, vetëm afer dritarës? Ka ndodhë që e kom qitë edhe jashtë, po jo shumë gjatë, se kom lanë, se ka qenë bebe, edhe ju më të që po merë infekcione, ose naj grep, ju mundu me rujtë, e kom qitë në balkon, e kom lanë në karocë, edhe ka nejtë ato. Dhe me thënë, ka qenë fëmi rehatë, shumë që me bu kur është vrandë. Kur është vrandë. Edhe dimnit kur s'ka djelë. Kur është vrandë, unë e thash, kjo ka pas fatin dështë që ka linë në korik. Mirë, po, unë prapë po e them, se ka njerë edhe vendosja në djelë fëmiut për kohët gjatë, se do mos verës, është pak e dehidron fëmiun. Dehidimi, do me thonë, humbja e lëngjeve, që po bjenë në ndesh me trajtimin e një verze, trajtim të aqojmë, po zbutjen e një verze, kur duhet fëmija ma shumë ushqy, e një fëmija i dehidrum gjithmonë është ma shumë i zverdhën. Kështu që unë prapë preferoj ardita shumë mirë, ka bo fati që ka pas gjije, ka ushqy mirë, fati që ka qenë një verze fiziologike, edhe ka qenë shumë
më më pëlqej kur tha çdo orë, çdo dy orë, jo mundu e ka ushqy ma shpesh. Kjo ka tregu që nuk ka qenë neglizhente në sasinë e ushqimit fëmijut, se shumë shpesh na kemi problemet më të mëdha te nonat kur thotë valla po flen mirë s'po quhet, edhe ka ushqyer veç 5 herë në ditë. Tash 5 herë në ditë ai veç thellohet ajo përgjumësia, ajo dembelia dhe rritja e vlerave të bilirubinit. Kështu që perfekte ka menaxhua. Ka pas raste që s'te ke muzhu, me pi edhe çashto. Me gjithë po. E ke nga cimë. E ke nga cimë, e ke zhupë i gjumë, dhe shumë me fi. Ka e herë hunën, që me hapë gojen. Po. Mirë, po mënoj nane për kushtu me në këtë rast, se ju edhe pse tha i kom lënë anash ato shamia, dverda e këtë tjera. Më kanë dopë diçka shumë e kutë. Ma e lita kështë me qenë trajtimi me shamia. I si akë shila i kërkojna, se më tuke që është vishma gji. Mirë, ne, që ku i kemi rastin, është vetë një nanë, do me thëmë me përvojë, është neonatologja, shamia, largohet prej opcionit. Nuk përdore, definitivisht. Ju, ju. Atërë këpjohasim ne për këto shamia dhe gjitha gjera tjera, dhe si që ta dhe doktor Esha, ato ide që shë po ndryshojnë vit pas viti për se cilën problem shëndetësor, ne i kemi sjellë historie studimet e fundit që janë pse shkaktohet apo si mund të trajtohet më së lehti verca. Është foshnja juaj e parë dhe gjithçka është e re për juve. Nuk e dini se çka është normale apo çka nuk është. Shqetësoheni për më të voglin detaj, por kjo është më e mira që ju duhet ta bëni dhe të drejtoheni tek neonatologu. Shenjat e para që një bebe nuk është në gjendje të rregullt është ushqyeshmëria. Nëse ai nuk pin, do të thotë ka një problem. E dim të gjithë që bebet shumicën e kohës e kalojnë në gjumë, por ata pak minuta me sy hapur duhet i kenë të kthjellët. Nëse vëreni që gjatë gjithë ditës e natës janë të përgjumur, atëherë edhe kjo është një shenjë që duhet t'ju alarmoj. Por, ka raste kur fëmijët nuk i shfaqin këto probleme. Ai pin me regull, procesit fiziologjike i ka të regull, dha, por nuk i ka një ngjyrë të zakontë. Ajo është më e dukshme, ngjyra e voglit tuaj. Nëse e shihni që është pak i verdhë, atëherë kjo nuk është diçka e rrezikshme, por duhet marrë masa. Sipas studimeve të fundit, dielli nuk e largon verdhën. Përkundrazi, kjo mund të shkaktojë më shumë problem tek bebet, të cilat mund të pësojnë ndjeje nëse ato i lëm për orë të gjata në rreze. Ato duhet patjetër të kontrollohen dhe të bëhen analizat e rregullta për të mbikëqyrë gjendjen. E ajo çka ju duhet bërë është ti ushqeni sa më shumë me qumësht dhe ti ndjekni në mënyrë rigoroze këshillat e mjekve. Jemi pra bashkë në studion e emisionit Familia Ime këtu në Klan Kosova, jemi duke folur për verdhën tek të posalindurit. Doktoresh, krejtësisht në fund edhe shkurtimisht, a është e kthyesh me verdhën? Apo kur te i kalohet më nuk kthehet, nuk është diçka? Po mendoni, a rikthehet, apo? A rikthehet. Nuk do duhet të rikthehej. Nëse rikthehet, atëre kemi problem patologjik. Ndërsa verdhëza fiziologjike nuk kthehet. Mirë, po mundet të shiqoni brenda kësaj periodës fiziologjike që e thash, 10 ditë që 2 javshit, mundet një ditë mu duk fëmiu ma i zverdhon, një ditë ka kalu krejt, nesër me në duket ma i zverdhon. Kjo më varet shumë sa ka pi fëmiu, po kuptan. E se do mos në fototerapi fëmit, kur janë 24 orë që i parë eliminohet verza, kur shumë që ditë në nënët, mirë që e përmendë, se thonë, po sot ke krejt i barë qyshu zvert, ashtë, e kemi rebound efektin, na e quajmë, rebound efekt të fototerapis, pra duket krejt qyshu e thash në lëkur, krejt, mirë po në gjak e ki, edhe të si të qkyqet e ki
prap verzën. Kështu që mos shqetësohen se shumë e di nonat janë shqetësuar për shkakun e hjekim bi fototerapisë pse po e shteni tash prap. Po, ata mendojnë që çka po ndodh. Mirë, po është shumë normale. Vetëm rikthem pra e kemi qitose, për ndryshe nëse rikthehet një verz në javën e 2-3, atëherë kemi probleme të tjera. Atëherë duhet të hyjmë më thellë. Po, atëherë edhe një këshill krejtësisht në fund për të gjithë ata që përballen, do të thonë këto momente me fëmijët me këto simptoma, përveç këtyre që i tham deri më tani. Po, shiqo, nëse kemi të bëjmë pra me verës fiziologjike, po, një diagnozë fiziologjike, mos bëni panik, s'ka nevoj panik të bëjmë, shamia të verdha mos qetni, në diell, nëse keni diell, qyteni, s'ka lidhje që ashtu mundeni me qitë, pse jo, mi ushqy sa ma shpesh, edhe ti përmbahën vizitave kontroluse. Java e parë gjithmonë e kom cek, java e parë, dita e 7, është shumë e rëndësishme vizita kontroluse, qoftë në këshillimore, qoftë e pediatri, kudo. Muji i parë i ka 3 vizita që duhet me qenë. Ska lidhje që është miu mirë, duhet se vrehen gjanat. Java e parë, java e dytë, java e katërt janë vizitat të cilat do duhej më bë. Po, që nuk duhet më të ikë. Besoj që ju ikë kur gjë, kërkojna. Po, hajde. Fototerapia eliminon krejt këtë vertë? Po, po. Do me thonë s'ka nevoj më shqetsu nonat. Nëse nuk të ikalion kështu me fototerapi. Me fototerapi, po, kur janë vlerë, të thash, ashtu nuk është problematike, përveç nëse i kemi probleme tjera, për ndryshe fototerapia e bon konjugimin në ato të pa konjugume dhe bon eliminimin më të lehtë. Po. Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit tonë, doktoresh, Ardita, vajzë dhe shëndet. Falenderit. Edhe falenderit shumë që i ndatë këto përvoja atuaja me gjithë në shikue si danë. Falenderit edhe të gjithë ju që në ndoqet, mos haroni, mund në shkruani edhe në faqen tonë në Facebook, familja ime Klan Kosova, për gjithë sugjerim që mund të keni. Ju mirë presim.